Shar, ndërkaj, zotish hala, thire e kësaj seance, pra ashtu se dhe ju në këtë organizat nga Serbia, u thirë pra për çështjen e ndalimit të qarkullimit të dinarit serb në Kosovë. A mund të themi se kjo tashmë është një taktik pra e Serbisë për të tërhequr sa më shumë vëmendje? Pikrisht, kjo është politika e fazës së tretë, pra tani në fazën e tretë është një politikë demokratike, ne thojë të përdoren çdo mjet demokratik nga ana e shtetit të Serbisë për të arsyetuar, legitimuar veprimet më pastajshme që mund të pasojnë nga mos veprueshmëria e faktorëve ndërkombëtare në drejtim të Republikës së Kosovës. Pra faza e parë apo procesi i parë në fazën e tretë janë protestat që janë duke zhvilluar nga ana e komunitetit serb të instrumentalizuar nga Beogradi. Procesi i dytë i fazës së tretë do të mbetet ashpërsimi i protestave edhe në pjesë të tjera të territorit të Republikës së Kosovës ku jeton komuniteti serb. Ndërsa faza më ekstreme mbetet bllokimi i rrugëve apo rikthimi i barrikadave. Të këto tri elemente të procese janë në kuadrin të fazës së tretë, si është qëllimi primar i Serbisë, pra ta mbajë status quo-n, të ngritë tensionin sa më të mëdha si është e mundur, por asesi mos filloj të ketë një impakt të drejtë po drejtë një politike progresive të qeverisë e Kosovës në pjesën veriore, duke ja bërë me dije dhe duke përshumë mesajnë të komunitetit serb në Kosovë si Serbia të cëndronë brapa suportimit të tyre. Sa i përket element të dinarit, pra Serbia do të tentoj me çdo kusht, çdo gjë që është duke ndodhur në takimin e Brukselit, në Bruksel, për gjatë kësaj dekade që kemi lënë pas, përfundimi tani më është i qartë, do duhet një lloj reciproke në mes Kosovës dhe Serbisë. Plani franko-gjerman, aneks Norveqia e Orit, po dhe shumë gjëra të tjera. Janë se rezultat tani më që Serbia do duhet të nënshkruaj dhe tani Kosovën, dhe për të ikur kësaj, e katapulton në kontekstin ndërkombëtar duke kthyer çështën në Këshillin e Sigurisë të Kombeve të Bashkuar, ku ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës në OKB ishte e qartë që kjo çështje, ky debat të kërkuar nga ana e Serbisë do duhet të zhvillohej në Bruksel dhe aty është zgjidhja dhe asesi Këshilli i Sigurisë të Kombeve të Bashkuara.